Gjykimi më hershëm për vrasin e triut të Lulzim Fejzullahu ka përfunduar në fundin e majtë të këti viti dhe për shkak të ankesave të saktura që kanë qenë, gjykata apelit e ka kthyer në rigjykim dhe rivendosje. Sot faktikisht ka vazhduar me gjykim i cili do të vazhdoj edhe me datën 29 të këti muaji dhe ne presim që gjykata të vendosë drejt në përputhje me dispozitat ligjore dhe të sjellë vendimin i cili do të ishte edhe satisfakcion për familjen e Lulzimit, por edhe që drejtësia faktikisht vendoset drejt. Dhe që në interes të drejtësisë nuk është zvarritja e këtyre çështjeve ligjore, por gjykata themelore ka obligim që të vendosë në përputhje me instruksionet juridike që janë dhënë nga gjykata apelit. Ndaj që gjykata apelit ka vendosur edhe për çështje krejtësisht teknike që njëri prej antarëve të trupit gjykues në gjykimin e mëhershëm ka qenë gjyqtar në procedurën paraprake, gjë që bazë dispozitave ligjore nuk ka mund të jetë antari trupit gjykues dhe për këtë arsye ai gjyqtar apo ajo gjyqtare më nuk është në këtë trup gjykues dhe besojmë që vendimi do të jetë i drejtë në harmoni dhe në përputhje me dispozitat ligjore. Si shu deklaru dhe avokatit të mgoshi, e vlerësoj punën avokatit, po unë ja këmë lënë drejtësis, vetëm drejtësi maksimale kërkoj, kështu që ishalla kemi kupështetemi e punë drejtësia. Me ka që dhe përfëndoj.